Ulja ekstreme e temperaturave përveç vështirësive për qytetarët ka ofruar dhe pamje magjepsëse në Pogradec. Rënja e tyre deri në minus 13 gradë Celsius ka ngrirë gjithçka, duke krijuar pamje të rralla për të gjithë turistët përgjatë brekut të liçenit. Ngricat kanë pushtuar dhe qytetin bregdetar të Vlorës, ku akulli në rrugë është kthyer në shqetësim serioz për banorët. Edhe në Lezh temperaturat disa gradë nën zero kanë bërë që qytetarët ta kenë të pamundur përballimin e kostove të ngrojes. E vetmja zgjidhje për ta është ngroja me mjete alternativa. Po zotë me zezën ton. Pse? S'ka më gazi shtrejtë, kërën të shtrejtë, shumë më ngro. Si a bani? Në batania. Jo, me pensionistët, që përballojnë? Me qa me dronë jam maltë. Po këmë për ta përballu, se kam rritë të fmi, kam ja shtetit e përballoj. Bjen para ato, se unë pare dhe pensionit i lashe, pare drita. Ftofta është po duart në batanie. Iftoti nuk ka kursyer as Tiranën, si shihet në këtë foto. Deputetët demokratë Sajmir Koreshi dhe Dashnor Sula, gjatë mbledhjes së Komisionit të Ligjeve, janë drejtuar kondicionerit për të ngrohur.